Diktatura gjatë 46 vjeçare në fund të saj, duke sjell me vete varfërimin absolut të popullit, nxorri në plan të parë alternativën e jetës ose të vdekjes, e sintetizuar kjo tek buka e gojës. Ditët në të cilat u formuan sindikatet e pavarura janë të papërsëritshme. Sindikatet e pavarura u radhitën në anën e demokracisë. Kjo nuk duhet ngatëruar me fytyrën e sindikatës nën tutelën e ndonjë partie. Pavarësia e saj është çështje e shenjtë dhe e padiskutueshme. Njihet njëra nga pandehmat e njëra. Thank you.
diktatura gjatë 46 vjeçare në fund të saj, duke sjell me vete varfërimin absolut të popullit, nxorri në plan të parë alternativën e jetës ose të vdekjes, e sintetizuar kjo tek buka e gojës. Ditët në të cilat u formuan sindikatet e pavarura janë të papërsëritshme. Sindikatet e pavarura u radhitën në anën e demokracisë. Kjo nuk duhet ngatëruar me fytyrën e sindikatës në tutelën e ndonjë partie. Pavarësia e saj është çështje e shenjtë dhe pa diskutueshme. Njëra nga pandehmat e